tal e vogël i kushtot 100 vjetor të pavarësisë, duke filluar nga Ismail Qemali, në Beon, Non Teresa, shtëpia lidhe së Prizrenit. Në këtë ekspozitë kemi 61 piktura, 27 janë kryesisht për Tiranën dhe 14 janë për që kushtojnë 100 vjetorit e pavarësisë. Tirana çfarë sjell? Do jeni ndalur pak a shumë te Tirana e vjetër. Ajo që më ka bërë mua përshtypje është sepse po ditë e mëre Tirana po transformohet nga dita në ditë dhe ajo që më shqetëson më tepër janë që shumë rrugica karakteristike po zhduken. Edhe qëllimi im ishte që të jepja një tablo të Tiranës vjetër, edhe duke krahasuar atë me elementet, me rrugicat karakteristike që disa nga to është gjisojnë, për shumita po prishën. Tablo është një nga tablot e para, është e vitën e 1614, ku Suleman Pasha, duke parë që Tirana ishe fush, edhe mendoj të ndërton të një gjami. Dhe këtu fillon në themelimi i qytetit Tiranës. Edhe këtu kam vetë vetëm kjo varje e Suleman Pasha që është edhe sot. Okay. Terezive, edhe kjo është një tablo të për e vjetë, nuk e ekziston sot. Një pjesë ngatrojnë me urnë të bave. Në atë kohë, kur është ndërtu kjo, ka qenë dhe lana. Kjo është realizuar në 85-ën? Po, po është marë nga arkiva për të dhënë më tepër atë emocionet e vjetrës, ku flasin gjithmonë duke lidhë me tablojnë e parë. Tirana ka qenë fushë, ka pas, si më thënë, edhe kanale që kalon të ujtë në bëto, që shtërgojnë ka qenë me ferë, me kështë dhe bërë që pazari i gjësë para gjamisa e të mbeo. E të mbeo ka qenë njipi i Suleman Mbeo, që sa rritë e i ta përfëndon të këtë gjamie, e vazhdoj e i, në e qëtë edhe gjamie e të mbeo. Që më shtyri mu që ta bëj këte ekspozit, ka qenë opinioni nga vetë qytetarë, Ardashës, se më thanë, Tiranës të vjetër, që duke menu që rrugicat e Tiranës po zhduken, edhe nuk po ishojnë, si do mas rinia e, thonin si ka qenë Tirana për para, ku bjen kjo lagje, ku bjen kjo shti, ku është kjo ndërtes. Atëherë gjithë to me ndohë, thash, do t'i pasi qërën në tablot e mija, edhe ju kur t'i shikoni, do jep një ato mendime dhe përshtypet të tuja, do krasonin si që ka qenë Tirana dikur, dhe si është Tirana sot, dhe a ju pushen e vjetra, a me ndonin që do t'ishtë ashtu, apo më mirë shtu. Ka nostalgjimit gjithë, dhe me janë gjonat vjetra, gjona, janë kujtimet bukra, dhe me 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 dhe me